Ju përshëndes të gjithëve nga edicioni orës 15 këtu në Top Channel shohim titujt kryesor. Albin Berisha është më në fund i gjallë dhe për pak orë do të mbrinë në Rom për të takuar Taatin. 11 vjeçari është nxjerrë nga kampi Al-Hol pas një operacioni mes Shqipërisë dhe Italisë. Ministri i Brendshëm Leshaj e ka pritur në kufirin siriano-libanez Albin. Po si përfundoi në fenin e luftës siriane Albin Berisha, në moshën 6 vjeçare ja u mor nga ëma Valbona, e cila nga shtëpiake u kthye në luftëtarët e ISIS vetëm duke ndjekur videot në YouTube, por edhe pasi krijoi një lidhje intime me një luftëtar të ISIS nga Maqedonia. Një punonjës i KMT-s është plagosur rënd sot nga banorët e zonës së Astirit, të cilët e kanë goditur atë me mjete të forta në kokë dhe duar. Ai ndodhej atje për projektin e unazës re. Aktualisht po merr trajtime mjekësore. Albin Berisha është më në fund i shpëtuar dhe për pak orë do të mbrinë në Rom për të takuar Taatin. 11 vjeçari është nxjerrë nga kampi Al-Hol pas një operacioni mes Shqipërisë dhe Italisë. Ministri i Brendshëm Leshaj e ka pritur atë në kufirin siriano-libanez. E të lidhemi direkt me ministrin e Brendshëm Sander Leshaj, i cili ndodhet në këto momente në Beirut me grupin operacional të policisë së shtetit që mori pjesë në këtë aksion. Përshëndetje zoti Leshaj, ju ndodheni ende në Beirut në Liban, po Albin ku është në këto momente, a është nisur ai drejt babait të tij? Mirdita gjithë. Po jam në Beirut tani dhe Albin është në një mjedis sigurt ende në Beirut për të nisur pak më vonë drejt Italisë ku do të takohet me babait e tij. Ju zoti Leshaj e takuat vetë personalisht djaloshin e vogël, pam fotot tuaja me të, si ishte gjendja e tij, si u duk? Pata një kënaqësi dhe emocion veçantë ta pres Albinin bashkë me ekipin e special të policisë shqiptare dhe me forcat tjera të inteligjencës dhe të agjensive të sigurisë të Libanit në zonën e ndërmjetëve midis kufirit të Libanit dhe të Sirisë, ku pata mundësi të takoj. Jemi pari që të takoj bashkë me këta djemë të shkëlqyer që na ka mbështetur. Sigurisht që është një fëmijë që vjen nga ferri dhe një gjendje mjaft të rënduar edhe fizike edhe psikologjike, por gjithsesi është mirë, shëndosh e mirë. Arrita të komunikoj me të, flet shqip dhe një lajm i bukur që flet shqip, ndonse ka shumë vite që është luhatur mes arabistes dhe gjuhëve tjera, po flet shqip, thotë jam shqiptar. Është një rast shumë fatlum dhe jemi shumë të lumtur të gjithë që arritëm më në fund të mundsojmë këtë kthim të tij në siguri. Dhe zoti Leshaj, si u realizua ky operacion? Sa i vështirë ishte ky mision për ju? Ka qenë një operacion mjaft i ndërlikuar, i cili ka dashur ndërhyrjen e shumë agjensive dhe shumë autoriteteve. Ka qenë në fillimisht iniciativa dhe dakordësia e kryeministit Conte dhe kryeministit Rama, të cilët ranë dakord për një përpjekje të përbashkët. Pas kësaj një ekip i posaçëm i policisë shtetit është nisur drejt Beirutit, ku në bashkëpunim edhe me forcat e sigurisë libaneze, në bashkëpunim me policinë italiane, me kryqin e kuq ndërkombëtar, me gjysmëhënën e kuqe, pra ka qenë një kompleks aktorësh të përfshirë në këtë ndërmarrje mjaft vështirë. Vështirësia e këtij operacioni lidhet me faktin që po bëjmë gati fiks një javë që jemi këtu, pra flet që ishte një ndërmarrje mjaft e ndërlikuar, duhej që të mos bëj asnjë gabim. Fal një koordinimi perfekt të gjithë këtyre aktorëve që përmenda, u bë mundur që sot rreth orës 11 me orën e këtu, ose ora 10 me orën e Shqipërisë, ai të kalonte në zonën e ndërmjetëve midis Sirisë dhe Libanit, ku prit nga forcat tona dhe ato libaneze. Zoti Leshaj, falenderit në emër të të gjithëve për ato që bët ju për Albin Berisha. Por doja t'ju pyesja, çfarë po bëhet për fëmijët e tjerë që ndodhen në kampin Al-Hol? Sigurisht që kjo është pyetje themelore. Ne kemi ardhur këtu dhe në fakt unë kam ardhur këtu më shumë për këtë pjesën e dytë sa për të parën. Kam ardhur këtu për të parë mundësitë e realizimit të një operacioni tjetër të gjerë, i cili do të mundsojë kthimin e fëmijëve të tjerë. Kemi patur një bashkëpunim të jashtëzakonisht mirë këtu dhe fal mbështetjes së jashtëzakonshme të konsullit tonë të nderit, Mark Gorajev, i cili ka luajtur një rol shumë të madh në këtë operacion, ka mundësuar që një pjesë e madhe e trupave të sigurisë Libanit të jenë në shërbimin tonë këtë ditë.
Dhe kemi patur kontakte me autoritetet e larta, ka pas kontakte me Ministrën e Brendshme të Libanit, me autoritetet tjera, Kryqit Kuq, gjysmënës të Kuqe, autoritetet tjera të sigurisë, dhe po shohim mundësinë e ndërtimit të një korridori i cili të na hapi dritë jeshile edhe për evakuimin e fëmijëve të tjerë. Flas dhe duhet që të kuptohet nga gjithë se bëhet fjalë për diçka jashtëzakonisht vështirë. Fëmijët dhe gjithë ata shqiptarë që ndodhen sot në kamp nuk janë në një kamp pune, por janë në një kamp burg, pra i ka statusin e një burgu. Dhe ne do përpiqemi të bëjmë çmos për të lehtësuar edhe kalimin, sidomos të fëmijëve dhe të jetimëve që ndodhen në kampin e Al-Holmit. Ju vetë personalisht do ta ndiqni deri në fund këtë operacion, do të qëndroni aty? Jo, unë do të kthehem, ndërkohë që operacioni do të vazhdojë derisa ne të arrijmë të finalizojmë. Sigurisht që është një operacion mjaft i ndërlikuar dhe nuk bëhet në çast. Vetëm për një person, pra për Albinin, ka marrë gjithë të energji, kuptohet që për tjerët, që është një numër më i madh, do të kërkojë akoma më shumë përpjekje, por ne do t'i bëjmë të gjitha përpjekjet. Gjithsesi, ju jeni një ushtarak karriere, në fakt, sa shpresa kemi për kthimin e shqiptarëve të tjerë në ADD dhe kur mund të ndodhë kjo? Sigurisht që po mos kishim shpresë nuk do të merreshim me këtë punë, ne kemi shpresë të gjithë që do të bëjmë më të mirën tonë. Përmenda dhe më parë që këtu jemi një numër i madh aktorësh që bashkëpunojnë, por kemi edhe një numër tjetër po aq të madh aktorësh që janë përballë, të cilët jo detyrimisht bashkëpunojnë, nganjëherë kanë edhe interese të kundërta me ato që ndjekim ne, kështu që nuk mund të them gjëra të sakta, na thjesht na mbetet të vazhdojmë punën për të koordinuar të gjithë elementet e këtij operacioni. Zoti Ministër i Brendshëm, ju falenderoj që ishit në Top Channel në këtë lidhje direkte. Edhe unë ju falenderoj dhe ju përshëndes gjithëve. Por si përfundoi në ferjen e luftës siriane Alvin Berisha? Në moshën 6 vjeçare, ai u mor nga ema Valbona, e cila nga shtëpiake u kthye në luftëtare të ISIS vetëm duke ndjekur videot në YouTube, por edhe pasi krijoi një lidhje intime me një luftëtar të ISIS nga Maqedonia. Darien Levani, avokati familjes Berisha, në një intervistë telefonike për Top Channel, thot se askush nuk e di me siguri kur Alvin do të mbri në Itali, pasi operacioni vijon ende. Zoti Levani jep detaje se kush ishin aktorët e përfshirë në riadhësimin e tij. Me avokatin Levani bisedoi gazetari Muhamet Veliu. Kur mund të mbri Alvini në Rom? Mbi këtë, për momentin nuk kemi informacione të sigurta, ashtu që nuk kemi informacione të sigurta që do jetë Roma. Siç kuptohet, ky është një operacion në zhvillim e sipër dhe ne presim që të marrim një njoftim zyrtar mbi vendin dhe datën. Kush ishin aktorët dhe faktorët të cilët janë përfshirë në këtë operacion për ta kthyer Alvinin në shtëpi? Po flasim gjithmonë për një operacion në zhvillim e sipër dhe ka qenë shumë i rëndësishëm kontribut i shtetit shqiptar, i shtetit italian, i forcave të armatosura italiane dhe natyrisht i ambasadës, i kryqit kuq ndërkombëtar. Ka një informacion se në këtë operacion riadhësimi janë përfshirë dhe forcat e ushtrisë amerikane. Çfarë dini për këtë? Keni informacion? Jo, mbi këtë nuk kam informacion dhe është herë e parë që po dëgjoj informacion të tillë. Gjatë ditës sot me avokat ju personalisht apo babai afrimi a ka folur në telefon me Alvinin? Ka folur mbrëm, e ka qetësuar djalin, i ka thënë që të rriqet sepse njerëzit me cilën ndodhen tani janë njerëz besueshëm, janë shokë të babait dhe që Alvini duhet të shkojë me ta. Alvini është përgjigjur, baba, jam duke ardhur dhe edhe nëse kam folur sot telefonata pak a shumë ka qenë për afër, dua të shtoj që shpresoj që të mos jetë vetëm për Alvinin, por tjetë edhe për ata shumë fëmijë të tjerë që ndodhen akoma në kamp, që ndoshta nuk kanë pasur fatin që të kenë një baba që ka qenë vërtet një hero si Afrimi, i cili ka sakrifikuar çdo gjë 5 vitet e fundit për ta shpëtuar, nuk kanë pasur ndoshta fatin që të kenë dejene, pra të kenë dritat e reflektorëve, por janë sidoqoftë fëmijë të pafajshëm dhe meritojnë të njëjtin përkushtim dhe të njëjtin dedikim që ka pasur Alvini. Një punonjës i KMT është plagosur rënd sot nga banorët e zonës Astirit, të cilët e kanë goditur me mjete të forta në kokë dhe duar. Ai ndodhej atje për projektin e Unazës së Re, aktualisht po merr trajtime mjekësore, ndjekim Andi Borën.
Para ditën e së njëjtës, Arben Bitri, punonjës i Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, është goditur nga banorët e zonës së Astirit, duke i shkaktuar fraktura në kokë. Ndërkaq, Bitri po merr ndihmë mjekësore në spitalin e traumës. Burime pranë KMT i than Top Channel se Arben Bitri ka qenë në shërbim së bashku me grupin e punës për të njoftuar banorët e Astirit se në këtë zonë do të kryen punime. Lidhur me këtë ngjarje, reagoi edhe Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit. IKMT denoncon fort këtë akt barbar mbi punonjësin e saj dhe kërkon nga organet përkatëse të shtetit të marrin masat e menjëhershme për vënien para përgjegjësisë së autorëve. Po ashtu IKMT u bën thirrje banorëve dhe qytetarëve se punonjësit e saj janë në shërbim të ligjit dhe komunitetit dhe nuk do të tërhiqen për asnjë moment nga detyrat e tyre pavarësisht zgjedhjeve rrugaqërore barbare dhe të paligjshme. Zona Astirit është pjesë e projektit të Unazës së Madhe dhe një pjesë e konsiderueshme e shtëpive do të duhet të shemben për t'ia hapur rrugë zbatimit të projektit. Për këtë arsye, IKMT ka dalë me grupe shërbimi për të vënë në dieni banorët që së shpejti do të fillojë puna. Janë pikërisht banorët e Astirit ata që e kundërshtojnë këtë projekt dhe refuzojnë të dakordsohen lidhur me dëmshpërblimet e ofruara për banesat e tyre. Prej një viti, banorët e kësaj zone protestojnë çdo mbrëmje në rrugën e Unazës së Re, duke kundërshtuar shembjen e shtëpive të tyre. Prej një viti, protesta e tyre është zhvilluar duke bllokuar rrugën Teodor Keko, por pas ndryshimeve të kodit penal, të cilat hyn në fuqi në datën 8 tetor, ku thuhet se gjithkush që do të bllokojë rrugën dhe qarkullimin e mjeteve rrezikon deri në 3 vite burg, banorët e Astirit kanë protestuar në trotuaret e rrugës. Prej 2 ditësh vijon shiu dhe sinoptikanët thonë se kjo situatë do të zgjasë ndërsa pritet rreshje me intensitet në jug dhe në zonën qendrore të vendit. Më në fund kemi vjesht, ka 2 ditë që nuk pushon shiu, ndërkohë që nëntori është muaji më i lagësht i vitit kur sjell sasinë më të madhe të rreshjeve. Ne jemi vendosur në një nga urat mbi lumin Lan që përshkon në kryeqytetin mes Përmes, niveli i cilit është rritur ndjeshëm për shkak të rreshjeve të 2 ditëve që nuk pushojnë. Parashikoj që të vijojmë të mbetemi me rreshje shiu, do të vijojnë të mbeten mesatare dhe intensive, kryesisht kjo në zonat qendrore të territorit shqiptar dhe në zonat jugore. Kjo situatë e paqëndrueshme do të vazhdojë deri në orët e vona të mbrëmjes. Ditën e premte, shirat do të jenë më pak prezente në territor. Në jug do të ketë her pas here shira mesatar. Fundjava gjithashtu do të vijojë të mbetet me kushte atmosferike të paqëndrueshme, por që shirat do të jenë më pak prezent në territor dhe nuk do të jenë me intensitetin e ditës së sotme. Temperaturat ndërkohë? Fundjava do të sjellë një rënje të ndjeshme me 3 gradë për sa i përket vlerave maksimale. Kjo duke bërë që vlerat maksimale të shënojnë në 18 apo 19 gradë Celsius. Meteorologja thot se vetëm gjatë 2 ditëve me rreshje është marrë sasi e konsiderueshme e shiut, duke nisur kështu kompensimi i thatësirës së të zgjatur. Parashikohet që 15 ditë që pari nëntorit të jetë me prezencë të rreshjeve të shiut në territorin shqiptar. Kryesisht do të jetë një mot i paqëndrueshëm gjatë 15 ditë të parë të nëntorit. Ndërkohë rreshjet e djeshme dhe të sotme në mëngjes kanë shkaktuar probleme në disa qytete të vendit. Situata e motit sot në qarkun e Lezhës paraqitet e qetë, po ta krahasojmë me ditën e djeshme kur rreshjet e shiut ishin mjaft intensive dhe sollen përmbytje në lagjen Besidja të qytetit të Lezhës. Unë aktualisht ndodhem në hidrovorin e Ishull Lezhës, ku po punon me kapacitet të plot. Sipas informacioneve të marra pranë bordit të kullimit, të gjithë hidrovoret e qarkut e Lezhës po punojnë me kapacitet të plot. Në 9 hidrovoret që ka zona e shërbimit, zona Molon, qarqet Shkodër, Lezhë, edhe Kuksin me asistencë. Hidrovoret janë në gatishmëri, sot punojnë pothuajse me kapacitet plot. Ajo që paraqitet problematike është mungesa e energjisë në disa fshatra të Lezhës. Në Shkodër situata është normale, pavarësisht rreshjeve të rëna gjatë 48 orëve të fundit. Në Shkodër nuk ka rrezik për përmbytje dhe as probleme. Deklarata e Igjeum se disa qytete të Shqipërisë rrezikojnë të përmbyten nga rreshjet ka alarmuar jo pak banorët e Shkodrës dhe kjo ka detyruar prefektin Çesmilja të dalë në një deklaratë për mediat. Deri tani nuk kanë ndikuar në gjithë jetën social-ekonomike të qarkut tonë. Duhet të them që situata është komplet normale, ne kemi marrë të gjitha masat dhe po bashkëndojmë me të gjithë strukturat respektive për të menaxhuar situatën. Kjo është ura e Virojit, një prej pikave më problematike në çdo situatë rreshjesh. Sot pas rreshjeve të natës duket se niveli ujrave është goxha më i lartë, megjithatë ende nuk e ka prekur aksin nacional. Pritet që përgjatë ditës rreshjet të intensifikohen.
Kemi marrë masat paraprake ditën e djeshme me një prerje diagonale të gjithë krahut që kemi në shtëpinë nga mbrapa. Besojmë se do ta parandaloj një shi të mundshëm si ai 2 ditëve më parë. Dhe sa herë bie shi, brigjet e Orikumit mbushen me plehra, me rrjedhën e lumit Dukat, çdo mbetje përfundon në det. Plazhi i Orikumit, një nga plazhet më të bukur të rrethit të Vlorës, çdo herë që ka rreshje shiu, mbushet me mbeturina urbane. Shkak për këtë janë bërë prurjet e lumit Dukat që përshkron jo vetëm Dukatin, por edhe Orikumin e më pas derdhet në det. Sa herë ka rreshje shiu, ky lum merr me vete edhe mbeturinat urbane që ndodhen anës tij. Kreu i njësisë administrative të Orikumit, Selim Haskoçela, shprehet se ky shqetësim vijon të jetë prej vitesh dhe është evident. Këto mbetje janë gjithmonë mbetje urbane, plastike dhe inerte të ndryshme të dala nga ndërtimet ose nga mbeturinat e landfillit që bëhet pastrimi i zonës që nga Dukati deri në Orikum. Zona jonë është një zonë që ka rreshje të shumta në periudhën e dimrit, atëherë dhe rrezikshmëria për të ndotur detin është e madhe. Nëse nuk merren masa urgjente, të gjitha këto mbetje përfundojnë në det. Një katastrofë e tillë ka ndodhur edhe para disa vitesh, kur vërshimi i lumit të Dukatit shkarkoi në det qindra ton mbeturina, mes të cilave edhe goma makinash. I kërcënuar nga ndotja është edhe liçeni i Shkodrës. AFP, Agjencia Franceze e Lajmeve, sjell një reportazh të realizuar mes peshkatarëve. Mes peshkatarëve po rritet gjithnjë më shumë të shpërimi, ndërkohë që ndotja dhe peshkimi i palishëm kërcënojnë ekosistemin e liçenit të Shkodrës, më të madhit në Ballkan, që shtrihet përgjatë kufirit mes Shqipërisë dhe Malit të Zi. Dhe Agjencia e Lajmeve AFP i ka dedikuar liçenit të Shkodrës një reportazh ku sjell zërat e atyre që e njohin dhe e duan atë. Arsye herë, gjytia pa kriter, jashtë standardeve, gjyti jashtë ligjit, që bëhet me mjetet tjera. Ne jemi sot përpara faktit që sasia e peshkut në liçenin e Shkodrës është tej mase reduktuar. Liçeni i Shkodrës sot kërcënohet nga disa faktorë, të cilët janë tashmë evident, dhe një ndër faktorët kryesor është ndotja nga ujërat e zeza. Aktualisht ne kemi rritje të azotit të ujrave dhe si rrjedhoj e rritjes së përqindjes së azotit kemi eutrofikim të brigjeve të liçenit të Shkodrës. Kur ka shira të fuqishme, të gjitha këto mbetje plastike me shishe, me qese, me të gjitha rrjedhin edhe bien në liçenin e Shkodrës. Dhe nga liçeni pastaj dihet përmes bunës kalojnë në det. Që mbar vlera biodiversiteti shumë të mëdha dhe nga dita në ditë ai po degradon. Liçeni i Shkodrës është më i madhi në të gjithë Evropën jugore dhe një nga më të vjetrit në botë. Fauna i këtij liçeni është e shumëllojshme dhe e pasur me 45 lloje peshqish dhe 270 lloje shpendësh. E perla e tij është padyshim pelikani, zoku më i madh në Evropë. Rreshjet janë një lajm i mirë për OSHE, cila sot ka vendosur të pezullojë deri më 15 nëntor kontratat e importit të energjisë. 2019 ishte një vit i thatë që ndikoi rënd edhe mbi ekonominë për shkak të rënies së prodhimit të energjisë elektrike. Shpëtimi vjen nga qielli për OSHE-n, e cila është në vështirësi financiare si pasojë importeve të larta të energjisë këtë vit. Kompania ka ndërprer marrjen e energjisë nga jashtë për shkak të rritjes së prurjeve në hidrocentralet e kaskadës së Drinit nga rreshtit e dendura të shiut dhe rinisjes me kapacitet të lartë të prodhimit vendas. Kontratat e importeve të lidhura për këtë muaj janë anuluar deri më 15 nëntor, ndërkohë që korporata elektroenergjetike shqiptare konfirmoi për Top Channel se janë vënë në punë turbinat e hidrocentralit të Komanit dhe Vaut të Dejes. Së bashku me prodhimin e heceve private që përbëjnë rreth 30% të totalit, po plotësohet kërkesa për konsumatorët. Gjithashtu Kesh është duke administruar me kujdes prurjet në kaskadë me një vëmendje të shtuar veçanërisht në liçenin e Komanit, kjo për shkak të intensitetit tepër të lartë të rreshjeve në këtë basen. Kurse hidrocentrali më i madh Fjerza nuk po punon me qëllim rritjen e nivelit të ujit në liçen. Gjithsesi ende nuk mund të flitet për daljen nga situata e krizës së prodhimit. Të dhënat zyrtare tregojnë se niveli i ujit në Fjerza është në rritje të lehtë, por poshtë kuotës 270 metra. Pa llogaritur kontratat e anuluara tashmë të importit, OSHE ka shpenzuar mbi 142 milion euro gjatë 2019-s për blerjen e energjisë nga jashtë. Humbjet financiare të operatorit të shpërndarjes llogariten në rreth 30 milion euro deri në tetor.
Ndërkohë që kompania shpreson që rreshtit e shiut të vazhdojnë edhe për 2 javë të tjera që vendi të dalë nga kriza e prodhimit. Një projekt ligj i veçantë po përgatitet në lidhje me ndërtimet e vjetra në Shqipëri. Të gjitha pallatet mbi 50 vite do të kontrollohen nëse janë të sigurta dhe plotësojnë kushtet. Të gjitha pallatet me moshë mbi 50 vjet do të nënshtrohen auditimit të detyrueshëm teknik. Qeveria ka dërguar me shpejtësi një projekt ligj në parlament i cili parashikon kryerjen e auditimit teknik të punimeve në të gjitha objektet që kanë mbi 50 vjet që janë ndërtuar. Sipas draftit, auditimi i këtyre objekteve do të kryhet nga Instituti Shtetëror i Ndërtimit. Për ato ndërtime të cilat konstatohen me mosplotësimin e kërkesave minimale të sigurisë, instituti do të propozojë masat përkatëse. Drafti i qeverisë për auditimin teknik të ndërtesave me moshë mbi 50 vjet është hartuar me urgjencë pas tërmetit fuqishëm që goditi vendin më 21 shtator të këtij viti. Paralelisht auditimit të ndërtesave të vjetra, projekt ligji parashikon se të gjitha ndërtimet e reja me vlerë preventive mbi $1 milion, oponenca teknike do të bëhet me detyrim nga institutet shtetërore ose entet e tjera të ngarkuara nga Ministria e Infrastrukturës. Kjo është masa e dytë ligjore që qeveria ndërmerr pas tërmetit të 21 shtatorit. Para këtij drafti, Këshilli i Ministrave miratoi një vendim i cili e bën të detyrueshëm sigurimin e të gjitha apartamenteve në pallatet që ndërtohen nga këtej tutje. Sipas vendimit, sigurimi këtyre banesave do të bëhet nga vetë ndërtuesi parashitjes dhe do të ketë një tarifë minimale 0.1% e çmimit. Agjencia për Zhvillimin Bujqësor dhe Rural hap fazën e dytë për aplikimin e fermerëve për një fond prej 57.68 milion euro nga Bashkimi Evropian. Në datën 30 tetor, Agjencia për Zhvillimin Bujqësor dhe Rural ka çelur fazën e dytë të programit IPAR 2. Kjo thirrje do të qëndrojë hapur deri më 16 tetor. Këto janë para të Bashkimit Evropian dhe të qeverisë shqiptare. Në thirrjen e dytë ne kemi në dispozicion 57.6 milion euro. Janë të ndara këto shifra në 3 masa të ndryshme. Fermerët shumë herë ankohen që kriteret për të përfituar subvencion janë pothuajse të paarritshme. Frida Krifca, drejtore pranë këtij institucioni, na tregon disa prej kritereve bazë që fermeri duhet të plotësojë. Kërkohet që fermeri patjetër të jetë regjistruar, i formalizuar, të shprehet Ministria e Bujqësisë dhe Drejtoria e Bujqësisë, të cilat Arebit, pra, të shprehet që ai është në regjistrat e bujqësisë aktualisht, të jetë me një NIP të fermerit dhe me një NIP të regjistruar në QKB. Dhe më pas, ai duhet jetë në gjendje të plotësojë aplikimin. Programi i parë kërkon patjetër që toka të jetë regjistruar në emrin e aplikantit, ose toka të jetë marrë me qira nga aplikantit për të paktën një afat kohë për 10 vjet. Agjencia për Zhvillimin Bujqësor dhe Rural thotë se numri i fermerëve aplikantë është tepër i lartë, por të paktë janë ata që plotësojnë kërkesat e programit IPAR 2. Thirrja është mbyllur në datën 30 janar të vitit 2019 me 317 aplikime. Nga thirrja e parë ne kemi kontraktuar deri sot që flasim rreth 30 aplikime. Është një buxhet prej 10 milionë euro i angazhuar deri më tani. Parashikojmë që të kemi të paktën edhe 25 subjekte të tjera të kontraktuara për thirrjen e parë. Parashikojmë që kemi një buxhet të angazhuar të 20-22 milionë euro nga thirrja e parë vetëm, që është një statistikë e kënaqshme, krahasimisht me ecurinë e këtij programi në vendet në rajon. Ndërkohë, një grup fermerësh nga Myzeqeja kanë protestuar sot para Ministrisë së Bujqësisë. Jo eksperimente për subvencionet. Subvencionimet me 100 lek kilogramin, siç e ka Maqedonia dhe Kosova. Subvencione, vetëm subvencione, asnjë. Si gjithë bota dhe neve, jemi fermerë. Ky është zëri i fermerëve të cilët nuk mbështeten nga shteti. Brenda 2 muajve kjo është protesta e 4 që fermerët e Lushnjës organizojnë. Kësaj herë ata vendosën të mblidhen përballë Ministrisë së Bujqësisë me qëllim që 5 kërkesat e tyre të dëgjohen. Protestën e radhës vendosëm ta bëjmë përpara zyrës tuaj, sepse deri tani ke bërë veshin e shurdhër. Kërkesa e parë e fermerëve është fondit e caktuara në buxhetin e shtetit për të subvencionuar bujqësinë të vinë direkt e fermerët. Kërkesa e dytë, zotë ministër, është rregulloni mekanizmin e TVSH. Kërkesa e tretë, ne kriminalët që prodhojnë produkte të kontaminuara i kërkojmë qeverisë që të investojë për laboratore për të certifikuar, për të bërë analizat e produkteve tona, janë apo jo të kontaminuara. Prodhimet bujqësore kësaj here janë hedhur. Për këtë situatë, fermerët akuzojnë Ministrinë e Bujqësisë. Një nga kërkesat e fermerëve është që Ministrinë e Bujqësisë krijohet urgjentisht një agjenci, një zyrë për studimin e tregjve të rajonit, atje ku shkojnë produktet tona dhe të bëjë orientimin e fermerëve.
Kërkesë tjetër e fermerëve është duam një laborator për analizat e tokës. Teksa fermerët i bënë thirrje ministrit të bujqësisë Blendi Çuçit, tek ta u shfaq sekretari i përgjithshëm i ministrisë Enea Hoti, ku kërkoi takime përfaqësuesit të kësaj proteste. Si përfundim, 5 kërkesat e fermerëve thjesht u protokolluan. Grupi nismëtar i shoqatës së fermerëve të Myzeqes sapo depozitoi kërkesat në Ministrinë e Bujqësisë. Ministria e Bujqësisë na u shpreh se do i shqyrtoj kërkesat dhe shumë shpejt do krijohet një grup i cili do hyjë në negociata ose do hyjë në çështje teknike për të gjetur një rrugë për të mbështetur fermerët. Dhe nëse këto kërkesa nuk do të dëgjohen nga Ministria e Bujqësisë, çfarë do të bëni ju? Ne kishim folur për shkallëzim protestë dhe një nga përshkallëzimet që ardhen në Tiranë. Mund të ngujohemi këtu. Duam drejtat tona. Kur të gjithë mendonin se plotësimi i vendeve vakante në gjykatën kushtetuese po zgjidhej, vjen ngërçi i radhës nga presidenti Ilir Meta. Pasi zgjodhi kandidatin e parë Besnik Muçin, presidenti nuk ushtroi të drejtën për të zgjedhur antarin e dytë të gjykatës kushtetuese. Presidenti Ilir Meta, përmes një letre dërguar një shkres Këshillit të Emërimeve në Drejtësi dhe për djeni kreut të Kuvendit Gramoz Ruçi, presidenti i Republikës thotë se bazuar në ligj nuk mund të emërojë 2 gjyqtar një herazi të kushtetueses apo 2 gjyqtar njëri pas tjetrit, por vetëm antarin e parë, ndërkohë që antari i dytë i gjykatës kushtetuese duhet të emërohet nga Kuvendi dhe i treti nga gjykata e lartë. Meta shprehet se Këshilli i Emërimeve në Drejtësi me përcjelljen e njëkohshme të listave të kandidatëve për plotësimin e të 2 vakancave që i përkasin presidentit të Republikës e ka vendosur në vështirësi duke u përpjekur të krijojë një gjendje fakti ku presidenti sipas KED-s do të duhet të shprehet brenda afatit ligjor 30 ditor edhe për emërimin e gjyqtarit tjetër për plotësimin e vakancës tjetër, eventualisht përpara se Kuvendi të shprehet për emërimin e gjyqtarit të dytë të kushtetues. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpalli sot rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të parakohshme për Kuvendin e Republikës së Kosovës që u mbajtën më 6 tetor 2019. Në bazë të tyre, Lëvizja e Vetëvendosje ka marrë 32 deputet, LDK 29 dhe PDK 25 deputet. Qytetarët e Kosovës në zgjedhjet e parakohshme të 6 tetorit nuk kanë vendosur vetëm për një qasje të re qeverisëse, por edhe frymë të re politike brenda Kuvendit të Kosovës. Legjislatura e 7 do të përbëhet nga shumë fytyra të reja politike. Nga partia më e madhe Lëvizja Vetëvendosje, 17 nga 32 deputet janë fytyra të paqena ndonjëherë në Kuvend. Nga 29 deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, 19 do të ulën për herë të parë. Edhe për partin që u rrëzua nga pushteti pas 12 vjetësh, votuesit e saj i dhanë besim politikanëve të rinj. Nga 25 deputet sa do të ketë Partia Demokratike e Kosovës, 15 do të ulën për herë të parë në legjislativ. Ndërsa nga koalicioni 100% Kosova, KPZD, nga 14 deputet, 4 janë të rinj. Gati 24 orësh ku subjektet politike dhe kandidatët mund të paraqesin ankesat e tyre në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa lidhur me këto rezultate. 2 parti politike pjesë e qeverisë në detyrë, më nuk do të jenë as pjesë e Kuvendit. Koalicioni nisma AKR sipas rezultateve përfundimtare kanë marrë vetëm 4.98% të votave, rrjedhimisht duke mos e kaluar spragun zgjedhor. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Në kulmin e tensionit politik mes Shteteve të Bashkuara dhe Turqisë, 2 presidentët Trump dhe Erdogan vendosën të takohen. Presidenti Amerikan Donald Trump do të takohet me homologun e tij turk Recep Tayyip Erdogan javën e ardhshme në kohë tensionesh në marrëdhëniet mes 2 shteteve aleate të NATO-s mbi veprimet në Siri dhe shitjen e armëve të sofistikuara të Rusisë në Ankara. Në një bisedë telefonike të 2 liderët kanë rikonfirmuar se ata do të takohen në Washington më 13 nëntor, në ftesë të presidentit Trump, tha presidenca turke. Erdogan më herët ka paralajmëruar se është duke konsideruar anullimin e kësaj vizite për shkak të mospajtimeve mbi konfliktin sirian, si edhe vendimi të fundit të Dhomës së Përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për njohjen e vrasjeve masive të armenëve si genocid.
Përmes një postime në rrjetin social Twitter, Trump shkruan se mezi pret të takojë presidentin turk. Gjatë bisedës telefonike, Trump ka thënë se ata kanë diskutuar mbi kufirin siriano-turk, luftën ndaj terrorizmit dhe përfundimin e armiqësive me kurdët. Turqia nisi një operacion ushtarak muajin e kaluar në Siri pasi SBA njoftoi se do tërhiqte trupat e saj nga veriu i vendit, pavarësisht se ka qenë duke mbështetur luftëtarët kurd me të cilët kanë luftuar së bashku militantët e grupit ekstremist Shteti Islamik. Turqia prej kohësh i konsideron luftëtarët kurd zgjatim të Partisë Popullore të Kurdistanit, që ka zhvilluar një fushat brenda Turqisë që prej vitit 1980, e të cilën Ankaraja, Washingtoni dhe BE e kanë shpallur organizatë terroriste. Së fundmi SBA dhe NATO kanë kritikuar blerjen e armëve ruse nga Turqia. Në muajin korrik, Ankaraja mori sistemet raketore për mbrojtje S-400, çka shtyu SBA-n të indalonte këtij shteti blerjen e avionëve luftarak F-35. Tranzicion apo stagnacion, rrugëtim normal demokratik apo rrugëtim problematik? Sot Top Talk me Kujtim Çashkun, këndvështrimi dhe vlerësimi një intelektuali për realitetin shqiptar. Ishte edicioni orës 15 në Top Channel, faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.